Gështetja, pasaj zotë Naça. Faleminderit, kryetar. Më duhet të riktheksoj ato që kam diskutuar që në mbledhjen e parë të këtij komisioni, mungesa e transparencës ndaj publikut. Është krejt e pakuptueshme që majoranca me votat e saj në këtë komision rrëzon çdo vendim të ndërmjetëm që mbledhjet e këtij komisioni të bëhen të hapura për publikun. Të paktën nga gjitha dëshmitë që ne kemi marrë deri më sot, unë personalisht, po besoj që bijem dakord të gjithë, nuk kemi parë asgjë sekrete apo konfidenciale që është trajtuar në këtë komision nga askush nga dëshmitarët që kanë deklaruar në këtë komision. Do të përsëris kërkesën time që çdo dëshmitar duhet të deklaroj hapur, duhet të japë dëshminë e tij në këtë mbledhje, mbledhja bëhet e hapur dhe në fund të dëshmisë mund të rezervoj të drejtën çdo dëshmitar nëse ka gjëra konfidenciale t'ja thotë këtij komisioni me dyert të mbyllura. Për gjitha ato që ai dëshmitari vlerëson që janë konfidenciale apo sekret shtetëror apo prishin hetimet e organeve lizbatuese, mund t'i konsideroj vetë dëshmitari, mund lehet në vullnetin e dëshmitarit që ti trajtoj si tilla. Por kurse si, ne nuk mund të marrim një vendim si komision që të vazhdojmë këtë teatr duke kthyer mbledhjet nga mbledhjet do të ishin normale, të hapura për publikun, se në fund fundit një ndër qëllimet kryesore është transparenca për publikun, çfarë ka ndodhur me sistemin Teams, duke kthyer në mbledhje me dyert të mbyllura që është, do të thosha, një komision pasaj shurt me mes, që nuk i duhet askujt. Gjithsesi, unë do të kërkoja mirëkuptimin e kolegëve të majorancës që këto mbledhje të vazhdojnë të bëhen të hapura. Faleminderit.